Mbrëmje maj me gladiol është titulluar takimi poetik i organizuar nga Bashkia e Qytetit të Durrësit në bashkëpunim me Studin Poetik e Odrit. Në këtë takim pati pjesëmarrje të madhe të vlerësuesve të poezisë gladioles, si dhe shkrimtarë dhe intelektualë të qytetit. Veprimtaria u organizua pas marrjes së vlerësimit me çmimin të dytë në Suedi nga gladiola, e cila është afirmuar në botimet e saj deritanishme si mjaft e talentuar dhe me perspektivë në krijimtarinë letrare. Takimi ishte i veçantë dhe nga mënyra e organizimit, si një koktej poetiko-muzikor. Në fjalën e hapjes, shkrimtarja Flora Dervishi ka vlerësuar krijimtarinë e poetes, si dhe afirmimin e deritanishëm në poezinë botërore të gladiole Busullës. Kam emocione se janë pikërisht këto brez që janë rritur në sy tanë, në sy tuaj, në sy të mi, jo vetëm si mësuese, po edhe si emisare librit, sepse titujt në çdo institucion shkojnë e binë. Ajo që na lidh dhe na bashkon aq fort është vetëm bota e librit. Dhe unë e falenderoj vërtet gladiolën që më zgjodhi pikërisht për këtë motiv. Lidhur me veprimtarinë organizuar dhe çmimin e fituar, gladiola Busolla është shprehur se fituese e çmimit të dytë në Suedi ka qenë poezia Jam poezi. Në kuadër të çmimit të dytë që mora në festivalin Albans Poezi të organizuar në qytetin Burgos të Suedis në vitin 2018, pikërisht në datën 31 mars, të shumë në fundit të muajt, jemi mbledhur për të celebruar së bashku me vlerësimin që unë kam marrë para shumë viteve nga një shkrimtar dhe le të themi poet shumë i talentuar belg, Francis Chenot, i cili drejton njëkohësisht dhe Maison de la Poésie në Liège, në Belgjik. Ku më ka cilësuar si një talent premtues i poezisë shqipe. Në Suedi jam paraqitur me njërën nga poezitë e mia më të fundit, Jam poezi, e cila do të recitohet sonte nga aktorja re por shumë e talentuar e teatrit të Tiranës, Algjona Aga. Gladiola Busolla ka botuar disa libra dhe tashmë është në fazën e shkrimit dhe përzihet si një libër i ri me refleksione. Ai është autore e përzihur në disa antologji poetike.